Rreth 500 punime grafike, fryti një pune katër vjeçare të piktorit Mustafa Arapi, janë ekspozuar në qytetin bregdetar të Durrësit. Në to spikasnin peizazhet me bukuritë natyrore, që i kanë tërhequr vëmendjen artistit gjatë udhëtimeve, duke nisur nga qytetet bregdetare, zonat historike të vendit, por pa lënë më një anë edhe ato të Kosovës. Ato filluan si katëm katë në përshetitje e udhëtime dhe arritën që të bëjë për këto vite, 4 vite, një 500 vizatime. Kolegë të Arapit kanë vlerësuar punimet duke vënë në dukje qasjen dhe frymën e artit modern. Paraqet një risi, pa dyshim që i vizatimet janë të bukra, Mustafa është një peizazhist shumë i mirë, edhe në këtë rast peizazhin kë e paraqet me laps, po aty shohim dritën, shohim bardhezin, shohim kompozimin e bukur, pra janë grafikat bukra. Me laps, ai që ditë punoj, ai që ditë vizatoj, bën mrekullira. Kjo ka ndodhur në artin botëror, në mjeshtë të shuar. Mes punimeve të piktorit Arapi, binin në sy edhe 5 peizazhe me bojra vaji. Arapi ka përfaqësuar Shqipërinë në disa konkurse ndërkombëtare, ku është ndarë prej andej me çmime të rëndësishme.